Përsërisë bashkë në këtë pjesë të dytë të dashurmish do të ndryshojmë po prapë tematikë, do të flasim për një histori që lidhë Shqipërinë me Suedinë, pasi do të flasim për një vajzë shqiptare e cila vetëm në moshën 2 vjeçare së bashku e prindit e saj biologjik shkon drejt Suedisë. Fatkeqësisht këta dy prindër ndoshta për arsye të cilat ne nuk i kemi si informacion, vendosin ta braktisin vajzën e tyre dhe në moshën 2 vjeçare fillon një kalvari vërtet për këtë vajzë. Një kalvari vërtet që ende vazhdon në këtë moment që flasim. Vajza quhet Adelisa, siç tha Arioni, është vetëm 9 vjeçë, atje njihet edhe me emrin shkurt si Lisa. Ajo di të flasi vetëm suedisht, ajo është braktisur nga prindet e saj biologjik, por nuk ka qëndruar në jetimore për këto 6 vite, por nën kujdestarinë e një familje, familjen Bäckström. Hans dhe Paulina kanë rreth 6 vite, po shihni dhe fotot e Paulinës. Pra kanë 6 vite që kujdesen për 9-vjeçaren, për Lisën 9-vjeçare. Megjithatë, duket se kjo gjë nuk mjafton sepse zyra migracionit në Suedi ka vendosur që ta deportojë Lisën në një jetimore në Shqipëri, pasi ajo nuk disponon pra një leje qëndrimi për të jetuar atje në Suedi. Edhe pse kanë kujdestarinë e Lisës dhe kanë jetuar me të tashmë prej vitesh, gjykatat praktikisht janë prindrit e saj të dytë. Gjykatat në Suedi kanë refuzuar kërkesën e Hans dhe Paulina Bäckström për ta birësuar, pasi thamë që ka qëndruar nën kujdestarinë e tyre për këto 6 vite. Unë nuk do të ndalem të shumë detaje, se do doja që të na jepte edhe të kishim mundësi të kuptonim diçka më shumë lidhur me këtë histori mjaft interesante dhe që duhet të thonë që ka bërë shumë bujë në Suedi. Do të flasim me Ervin Dushin, gazetarin që kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Suedia. Ervin, mirë se vjen, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjeta. Dea Toçi, ndërkaq që avokati është me ne në studio, mirë se vjen Dea. Do të kemi mundësi të analizojmë disa detaje. Ervin, e nisim pak bashkë. Çfarë dim për këtë vajzë? Nëse nuk apo i kemi dhe Erionin, që ta përshëndesim, meqense na i tregoi regjia. Okej, është lidhur, po. Është lidhur, dakord. Eriona, përshëndetje. Eriona Hoxha me ne, përshëndetje. Përshëndetje. E nisim bashkë, Ervin. E nisim bashkë. E fillojmë që nga fakti kur ka ardhur Lisa, po i referojmë Lisa me që njihet atje kështu në Suedi. Lisa ka në Suedi kur ajo ka linë Suedi, praktikisht. Ajo ka linë Suedi, në fakt, dhe është njoft me sepse unë pata një kontakt me Paulina Bäckström dhe Hans Bäckström, familjen. Po. Jo më larkë se para 2 orësh kam pas një kontakt me familjen dhe ajo ka linë në Suedi dhe është njoft me prindër shqiptarën. Ka me nonën e saj. Ka ardhur vetëm Liza, kur e oma ka qenë shtatzan, ka nënë në Suedi. Vetëm ato të dyja. Okej. Po. Dhe çfarë ka ndodhur më pas? Një vit pas linjes saj është njoft me Paulinën e oma dhe i kanë marrë për të strehuar. Paulina e ka marrë dhe Hansi, familja Bäckström e ka marrë në shpinën e tyre për të strehuar pasi janë u është refuzuar azili. Pra, së bashku me të ëmën? Po, e ka marrë së bashku me të ëmën dhe i kanë marrë për disa javë. Pastaj, ata janë riadhësu. Pra, prindrit e saj, prindrit e Lizës, okej? Jo, dhe Lizave. Edhe Liza. Edhe Liza bashku me mamën e saj janë riadhësu. Kura e ka qenë rreth 2 vite e gjysë, është riadhësu dhe kanë qenë në Shqipëri. Kanë ndaj rrëf një mujë në Shqipëri, Liza kanë ndaj rrëf një javë në spital në Tiran, duke mos u ndihmuar mirë psikologikisht dhe duke kërku gjithmonë mami Paulinën, mami Nina e thret ajo, mami Nina dhe baba Hansin. Dhe pasi ka dalë nga spitali, kanë ardhë dhe kanë vizitu për zëri, pasi nuk kanë të drejtë të qëndrojnë në Suedi, ma shumë se ma ditë si gjithjet, liberalizimi vizave, kanë ardhë dhe herë pas herë kanë ardhë dhe kanë vizitu Paulinën. Okej. Pastaj në 10-tor të vitit 2020, po, kanë kërku dhe azil, në fillimit e vitit 2020 kanë kërku azil për zëri në Suedi. Në 10-tor të vitit 2020 kanë dalë vendimi definitiv që ata duhet të rikthehen përsëri në Shqipëri të lënë Suedin. Oke, një klap, të lutem nëse më lejon, vetëm një klap. Atëre, përse në disa artikuj flitej për vajzë të braktisur? Pra e braktisur nga prindrit biologjik. Pikrisht aty po vi. Në 10-tor të vitit 2020, e ama e ka lanë të familja e Hansit dhe Paulinës. Bäckström, të familja Bäckström, dhe ka lënë Suedin.
si Maqorene, Kolçu, Suedin ajo dhe ka shku një shtet tjetër të Europës, parësujet sekretës nuk kemi pësa e fajnë në këto, cili shtet është ajo, dhe ka kërkua azil në një shtet tjetër të Europës dhe ka lënë lizën tek familja Beckstrom. Dhe ligjërisht kjo është braktisje? Braktisje. Në këto momente, familja ka apliku për adoptim. Për birësimin e lizës? Birësimin, okay. Eksakt. Okay. Në kurset e tila, në datën 9 janar 2024, gjykata e ka pa të arsyeshme që nuk ka kushte për adoptim, nuk është nevojshme për adoptim, pasi Liza është më shumë e lidhur me Shqipërinë, pasi ka prindrit, ka një prindërim funksional, pra janë gjallë të dy, babai nuk dihet, nuk është në foto, se cili nuk e kemi pranishëm, pra. Qartë, dhe s'kemi informacion. Dhe tjera, nuk kemi informacione, okay. Por faktën e ama, dihet sepse ka qenë dhe ka kërku azil bashkë me të amen aja. Është braktisë me vullnet plot nga ama dhe nuk janë kushtet pra adoptim për momentin. Duhet këthe dhe Shqipëria ka si ma statistikave, ka jetimore funksionale. Kjo është nga anë ndoshta institucionale apo ligjore që mund të aqojnë braktisje. Po me aqë informacione sa ke, nëna vazhdojnë të ketë kontakte me Lizën? Nëna biologjike? Nëna vazhdojnë të ketë, po, vazhdojnë të ketë kontakte, nëna, gjyshja e Lizës lidhet shpesh me Paulinën dhe me familjen Beckstrom, ajo nuk din vajza Liza, nuk din ma shumë se një shpreje që ajo përdorë, puç, puç, nana, është vetë mja fjallë që dhjim për Shqipëriza. Jo, e bëra këtë pyetje dhe doja pikërisht të përgjigje, se nuk do doja që nëse nuk është e vërtet, ti vishnim një veshje të ëmës, veqen e një zonja apo një vajze që ka braktisur fëmijën, me sa po kuptoj, nuk është braktisje në praktik. Pra, është një zgjedhje për t'i dhënë një jetë ndoshta më të mirë që për momentin ajo si ka kushtet për t'ja ofruar. Është një sakrificë për t'lanë fëmijën për një të ardhme më të sigurt. Sepse braktisja është fjale malë për deri sa ajo kom banë kontakt dhe fletë shumë shpesh me t'bijen. Po për gjukata, me sa kuptuam, ka vendosur që Liza të vinë në Shqipëri, ndërko që ti thua që nëna e saj është në një shtetë tjetër të Europës. Gjukata ka vendosur që Liza të kthehet në Shqipëri në një jetimore, pasi jetimore në Shqipëri janë kushtet mira, si ma statistikave që ka zyra emigracioni që i bënë gjdo vitë, sondajet dhe jetimore... Zyra emigracionit të Suedis, e ke fjallet? Po, migracion zverke. Zyra emigracionit të Suedis me ndonë që është më mirë që kjo fëmi 9 vjeç të vit jetoj në jetimore në Shqipëri, se sa e birësuar nga një familje suedeze, e cila ka 6 vjeç që e nje, që e rrit me dashurin. Dhe i në detaj tjetër, nuk fletë Shqipë. Po, dhe mbi gjitha vajza nuk fletë asë një fjallë Shqipë. Da adaptohet shumë thjesht në moshën 9 vjeçare në Shqipëri. Kjo është ajo pika ku nuk lidhen, sepse vajza nuk fletë Shqip, vajza nuk ka asë një shok, asë një kontakt me Shqiprin përveç gjyshes, që si që përmendave, ma përmendi 2-3 herë dhe Paulina vetë, që nuk dina si fjallë Shqip përveç asaj përshëndetjes përminore. Në thuaj pak të lutëm që ti përfshime dhe avokaten, po dhe Erjonë, natyrisht. Paulina, me që ti bisedove me të, qëfar, dhe më thënë, në kuptimin ishte, besoj, e mërzitur, e shqetsuar, qëfar të tha, nga ana njërzore, si si ndijej? Nga ana njërzore, ma përshkojme shumë me një dhejt për dhejt që ishin të shokuar, burë dhe grua, ka në humur gjumin dhe oreksin kompletisht, dhe presin ditë ka ngellë me sytë e posta, duke prit një lajmë, një lajmë të mirë, duke shpresu që diçka do ndroj, por praktikisht ata presin policin nga momentin, moment. Ashtu? Që mund të vitë marri vajzën, ta hipi në një avion dhe ta sjellin në Shqipëri dhe ta dorëzoj në një jetimore. Po, e kanë kundështuar vendimin apo jo? Po, e kanë kundështuar apo jo? Apo... Bashme punësit e shërbimi social, ata mund shkojnë nga momentin, moment. Ata kanë kundështu e kanë apelu, po është vetëm gjykata e lartë e cila kanë ngelur. Shkolla e parë, apeli dhe shkolla e parë që quhet pra... E kanë humbër, gjykata e lartë e migracionit në Suedi praktikisht, shëf vetëm anën proceduriale a ka pasur... Ervin, a shpyetur vajza? A shpyetur vajza, qëfar doa jo? Se besoj në moshën 9-vjeçare dhe psikologët, pas pak edhe Eriona mund në thot diçka më shumë, është mjaftu shumë e rritur për të logjikuar. Në rastet e tila nuk pyetet, pasi është çështje emigrimi, nuk është çështje prindërimi. Më falë, pa nuk është shteti, një nga shtetet më social në botë, Suedia, pak në këshuna këshim përshkruar.
por me politikat forta kundër emigracionit. Në letra po, por politikat e emigracionit dita ditës po ndrojnë dhe po vështirësohen për ditë më shumë pasi dhe edhe ne praktikisht jemi një vend që presim për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Aspiran për BE dhe jemi janë të shtira kërkimi azilit në shtetet si shqiptar. Po, vazhdoj me... Okay. Jo, ishte më pak... shumë opinion se sa pyetje. Po, vazhdoj me Eriona. Ta përshim pak Erionën. Eriona, pyetja që besoj pështrojnë të gjithë në këto momente është kush është më e mira për këtë fëmijë? Dhe kush e vendos mbi të gjitha? Kush e përcakton kush është më e mira për këtë fëmijë? Se mbase edhe gjykata po jep një vendim gabuar. Eriona, nëse gjykata do ndalonte vetëm te kjo çështje e emigrimit, është pak vështirë të ndajë nëse është një fëmijë i mitur apo është një person madhor. Ndërsa në Shqipëri, ne, nëse do ndalonin vetëm tek pjesa e çështjes me të mitur, është absurde, qoftë nga ana ligjore, qoftë nga ana, domethënë dëmi psikologjik, traumat që mund të shkaktojnë këtij fëmijë, është që të largosh nga një familje sepse potencialisht është me dy prindër. Pastaj nëse do të thyrënim se po shikoj pak fotografitë edhe mosha gjitha me radhë, nuk e di se sa ja lejon ligji atje që tjetë ajo diferenca e moshës. Se janë shumë të rritur në moshë, po thua shumë të mëdhenj në moshë për të bërë prindrit e saj. Po, dhe ato, unë mendoj që shteti atje ka paracaktuar vetëm pjesën e ligjit, që do të thotë të zbatojnë këtë vendim gjykate, ekzekutimin. Prandaj dhe frika e madhe besoj atyre në këtë rast dhe humbja e gjumit, që normalisht është traumë vete, sepse prind është ai që të rrit ndonjëherë, jo ai që të bën. Po. Dhe unë gjithë duke ju referuar sa pjesës së rezidencës, mendoj që gjithmonë fëmia ka kushtet më të mira në një familje, qoftë e adoptuar në atë familje apo biologjike, duhet bërë gjithë tentativat nga ana psikologjike dhe emocionale që të forcohet familja. Po mirë, Eriona, duke qëndruar tek ajo që them më sipër, pra diferenca e moshës, i bie që me këtë logjik gjithë prindrit që kanë fëmijë dhe janë në një moshë madhore në Suedi t'ia marrin fëmijën, se janë të aftë për të qenë prindër. Jo, nuk ma kuptove, Arjon, kush është ideja? Nuk e japin për birësim, jo se nuk... Qartë, unë ndoqa logikën tënde, thashme, këtë logik absurd, dhe i bie që kushdo që ka fëmine, i mosh madhore, së shi aftë për të prindëruar, pra, më stonon kjo si gjë, në logikën e tyre, jo në logikën tënde. Arjon, që po thua ti është që në qofë se të prindër që janë kaq madhore, bëj një fëmi vetë, së mund t'i quajnë prindër. Exakt, po, stonon si logik, them. Sa do që quhet familje, është çështja e gjakut në mes, Arjon, që do të thotë për të shmangur disa pjesën e gjatësisë në këtë rast, në raste kur mosha shumë here, pjesën e abuzimeve të mundshme, më kupton? Po pra, po se ka, në vëndet caktura, ka ligje të caktura, pra në bas një moshe të caktura, nuk ke më të drejtë të bësh prind, se presupozohet për shumë, le të themi, 70 vjeç, ti nuk mund të bësh prind. Sepse mund të vdesësh nesër nga momentin momente kush do të arrisë të fëmijë, pra duhet të kesh dhe një përgjegjësi. E qartë. Vetëm desha të pyes pak tek, qëndrojm pak tek aspekti psikologjik bashkë, Eriona, që pastaj me Dean më një herë tek aspekti ligjor. Pra ti thej që ky fëmijë po përjeton një traumë ose do përjetoj një traumë shumë të madhe nëse vjen në Shqipëri. Patjetër, nëse i ka njohur si prindër të bashkëshortë të dy, thash, unë i qëndroj kësaj pjesës që prindë është ai që të rrit në shumicën e rasteve dhe jo ai detyrimisht që të bën, nuk dua fare ta paragjykoj zonjën nënën biologjike të fëmijës, por ama unë di që një nën nuk e ka lënë pa qëllim atë fëmijë aty, që do të thotë i ka parë disa kushte, ka krijuar besim dhe të krijosh besim për të lënë gjë më të shtrenjtë që është fëmia, është goxha iniciative fort, që kështu në këtë rast e ka traumatizuar ky lajm sapo e ka mësuar. Por, thash... Dhe ardhja e saj në një institucion, në Shqipëri, në një vënd që ajo... Praktisje tjetër. Po, nuk di as gjuhën, nuk ka as njëri, mund të ketë edhe njërës këtu, të afermë, se mund të ketë edhe të afermë këtu, pa dyshim, ose tjatin. Që nuk i nje. Po, pikë është pra, janë njërës që nuk i nje, fix. Më e pak ta mund shme edhe në qofë se kjo është tjeshtë që është tjeshtë dyrës e emigracionit, duhet punuar me fëmijën. A duhet pyetur ajo? Si që tha dhe Arjoni pak më përpara, që a është marrë në pyetje, pra, a duhet pyetur fëmija në gjithë këtë proces? Po, suedezët për sistemin e drejtësisë kanë bërë jashtëzakonisht një punë të jashtëzakonshme për na fuqizuar ne si shtet në gjitha halkat e sistemit drejtësisë, duke filluar që te buxhet, pra sistemi penitenciar, gjithçka me radhë. Kodi penal për të mitur edhe gjithçka. Që do të thotë, kjet parasysh gjithmonë mosha 10 vjeç e fëmijës që mund të pyetet para gjykatës. Por, nëse psikologët arrin në një përfundim
që ai fëmijë ka kapacitetet e mjaftueshme për të përballur për atë çka është interesi më i lartë i tij, për të përballur për të komunikuar mendimet e tij, ndjenjat e tij, emocionet e tij, pa trauma me institucionet e drejtësisë dhe rasti konkret gjykata, jepet ky rekomandim. Pra psikologët japin rekomandimin që fëmia është jaftë ta përballojë procesin gjyqësor dhe të shprehet në atë proces gjyqësor. Një vajzë 90-vjeçare, wow. Po. Kemi, shikoj, jo, në praktikën tonë kemi parë dhe fëmijë 8 vjeç, që kur themi ndonjëherë janë si të rritur para kohe, që kështu nuk e di në rastin. Pra vlerëson psikologun se ne po apo un po e gjykoj nga jashtë, po e gjykoj gjithmonë si një njerëz që nuk është i fushës dhe gjykoj vetëm dhe imagjinoj një vajzë 90 vjeçare që mirë apo keq është rritur në një familje që me sa pashu nga fotografitë po para gjykoj, është rritur mirë dhe papritur të merret dhe të dërgohet në një institucion që mund të jetë perfekt, nuk e diskutoj. Në Shqipëri ne mund të jemi të përsosur në këto institucione, po prap po e praktikim për një herë të tretë. Nga një familje po e çëm në institucion. Gjithatë, prandaj vetëm një pyetje të shkurtër kisha nëse më lejon Ervini. Ervin ka lindur në Suedi për ta ndihmuar Dedean. Çdo thotë nuk është e sigurt nëse në Suedi kur lind marrësh pasaportizimin. Jo, kjo nuk është kusht, pasi në fëmijët që lindin në Suedi nga prind azil kërkues kanë fatin e prindërve. Qartë. Pra në qofë se prindëri do deportohet atë fëmijë dhe kjo është baza e cila zyra migracionit ka për deportimin. Deja, e shohim pak bashkë nga këndvështrimi ligjor, me gjithse tjera ligje kemi ne, tjera ligje ka Suedia. Po qofësha e gabuar, nuk e di nëse bje dakord, kam përshtypin që gjithë kjo po ndodhë sepse autoritetet suedeze kanë frikën e një precedenti. Nesër pas nesër mund të mendojnë që shumë emigrantë të tjerë mund të vinë të sjellin fëmijët e tyre në një familje suedeze dhe për një jetë më të mirë etj. Të largohen dhe të krijohet precedenti. Dhe më pas mund të kemi adoleshentë të cilët përfitojnë kështu. Pikërisht, kjo nuk është luftë kundra ligjës, nuk është fare nuk hynë në lojë fakti mosha vajzës apo mosha e prindërve të cilët duan të birsojnë, është totalisht një skemë e politikave ekstreme djatha që anti-emigrant. Anti-emigracion, që rasti i Lizës mund të themi është edhe ndër rastet më të paqë, sepse prezumohet që do të kthehet një jetimore, por sa emigrant kanë humbur jetën në përdetra e sa histori të dhimbshme të tilla ka, që kanë humbur, ende nuk dihen ku janë trupat e tyre, pikërisht nga politikat ekstreme anti-emigracion që ka Suedia. Kështu që në këtë rast, në gjithë histori që është e dhimbshme dhe rrënqetëse në kalvarin e saj, në zhvillimin e saj, sepse fundit ne nuk e di mende, duhet gjithmonë kemi pozitivitetin brënda. Në njëri rast mund tjetë vërtet gjykata apelit e ka marrë vendimin për dëbimin e Lizës, por besa kam lexuar avokatët e saj po përdorin të gjitha mjetet e mundshme ligjore për të pezulluar këtë ekzekutim. Avokatët e familjes. Avokatët e familjes. Hansit dhe Paulinës, po. Nëpërmjet qoftë edhe protestave që janë ngritur të njerëzve kundra këtij vendimi në Suedi. Po, sepse nuk janë vetën, janë bashkuar shumë qytetarë të tjerë. Ne dimë se gjithashtu Suedia, dakord, ka shumë të mira të këqija, por është popull që reagon. Dhe ne e dimë që vendimi i gjykatës apelit merr formë të prerë dhe duhet ekzekutuar më një herë. Prandaj edhe gazetari e tha që në omitin moment pritet, pa pritur shkojnë gjykatën e lartë. Por gjithsesi ka një sër arsyesh ligjore që Suedia i ka të sajat, ne i kemi tonat, por i një ligjit në tërësi që mund të pezulloj ekzekutim në një vendimi. Kështu që ne të shpresojmë këtë së pari dhe vajzat të mund të rri aty ku derisa të jepet dhe vendimi gjykatës së lartë. Pra të qëndrojë përkohësisht, nëse mund pra mund të bëhet nga pikpamja ligjore që për momentin të jetë pezullohet ekzekutimi i vendimit të gjykatës së apelit. Pikërisht, ne kërkojmë prindërit se një po avokatët e kanë kërkuar. E kanë kërkuar dhe tani mbetet të pritet, domethënë do të merret një vendim. Kanë duruar 6-7 vite, nuk mund të duronin edhe 6-7 të tjera? Tjetra pastaj që prap Ervini do të bëjë një ndërhyrje. Po Ervin, që është shumë e rëndësishme, thuhet që për sa i përket adoptimit, gjykata e lartë e ka refuzuar? Po, a pra kërkesën e tyre për birësim e ka refuzuar dhe gjykata e lartë? Dhe gjykata e lartë. A, okay. Atëherë mbetet të thet dhe më e rënd situata. Pikërisht, mendova që ka ngjenur çështje pastër emigrimi. E kuptoj. Vetëm se një gjë nuk kuptoj, birësimi mund të shkëpus përfundimisht lidhjen me mamën biologjike.
argumentet, një nga argumentet që ka dhënë gjykata suedeze. Po mamaja biologjike nuk është farë në Shqipëri. Nuk është se po e marrin këtë fëmijë dhe po ja japim nënës së saj biologjike këtu në Shqipëri. Nuk është karshi kësaj familje, kësaj vajze apo kësaj nënë, është tërësisht kundra emigracionit, emigrimit dhe pra është ajo frika e precedentit. Pikërisht, to janë thjesht manipulime pasaj që përdoren në mjete ligjore të pa qëna dhe të pa vënda, sepse duhet kuptojmë diçka, pavarësisht se nëna u tha që flet, mban kontakte me vajzën, nëna biologjike, apo me familjen që pretendon ta birsoj, para ligjit, kjo quhet një braktisje. Ligjërisht është e braktisur, e ti nuk mund të thuash që do të shkëpusi lidhet me një mama që ka braktisur. Kjo mama madje rrezikon, jo rrezikon, po e ka të saktë, do të thënë që do dënohet penalisht nëse në Shqipëri, duke qenë që janë shqiptar, për braktisje të fëmijës së mitur. Nëse Liza kthehet në Shqipëri në një jetimore dhe ëma rikthehet në Shqipëri dhe me emër bie rezulton si një zonjë e cila ka braktisur fëmijën, rrezikon burgun. Gjop deri 3 vite. Pra nuk ka as mundësinë të rikthehet me të bijën e saj. Ajo mund të rikthehet dhe mund të nisë praktikat, por veprën penale tani me ka të kryer, do të thënë e ka kryer veprën e braktisjes sepse e thash, sado që e ka lënë një familje që e do dhe e mban mirë dhe ruan kontakte, ti nuk e ke lënë me letra, nuk është se është birësuar dhe je larguar. Kështu që nuk vlen fare ky vendim i gjykatës, po themi, nuk qëndron. Po mirë, ndjes dhe, një nënë e cila nuk ka asnjë mundësi ekonomike, por është tezja, në këtë rast zonja është tezja me dokumenta shqiptare apo me dokumenta suedeze. A nuk e lë dot fëmijën te tezja apo te një mik apo te një njeri? Jo, ligjërisht, ajo ti mund ta lësh, po ligjërisht. Pra, është më mirë që ta marrë në rrugë. Të jetoj si kloshar, pra si. Po, nëpërmjet një vendimi gjykatës ti heq përgjegjësinë prindërore dhe përgjegjësinë kujdestarinë, tezës, hallës, kujdo qoftë që shteti e quan të aftë për të mbajtur kujdestarinë e këtij fëmije derisa shkon 16 vjeç. Por në Strasburg mund ta çojnë dea si shkelje të drejtave të njerëzit në këtë rast të Lizës për të zgjedhur, okay, është minorene, kuptoj se zgjedh dot vendin ajo për. Patjetër pas gjykatës së lartë që tani e mora vesh që e pas ka marrë vendimin. Po. Patjetër që mund të shkojnë në Strasburg, po. Ervin, ke ndonjë informacion nëse Hansi dhe Paulina po mendojnë ta vazhdojnë betejën ligjore? Atëherë, familja Bekstrom ka pajtuar avokatet e saj përveç atyre që ju jep ju një ligj dhe ju jep zyra e migrimit, të paguar nga zyra e migrimit, ata kanë dhënë avokatet e tyre për privat, që kanë pajtuar dhe do pretendojnë që do shkojnë për lidhur me rastin e saj, por do shkojnë vetëm për çështjen e migrimit, pasaj për çështjen e birësimit, shohin. Pra, ata do të çojnë në Strasburg kundërshtimin e tyre për deportimin e Lizës. Pra, po, ata do bëjnë çdo lëvizje të mundshme dhe për të mos e deportuar. Do doja të theksoj edhe një detaj që kanë qenë shumë shqiptarë, se cilët janë ofruar dhe janë të gatshëm të marrin çdo hap nevojshëm, birësim, ta fshehin, bëjnë çdo gjë të mundshme që Liza mos ta fshehin. Ta fshehin do të thotë që të shkojnë ata ta marrin nga shtëpia, të bëjnë në thonjza shkeljes së ligjit për të mirat e saj. Absolutisht. Po shohim dhe pamje proteste, ëh, këto pamje që po shohim janë pikërisht nga protestat që janë zhvilluar për Lizën apo jo? Eksakt, janë për shumë të protestat, not protestat, protestat me individ të mbledhur para institucioneve, janë shumë të reagimet. Unë, si që theksoa dhe ma heret, shqiptarë kanë kontaktu, kanë thënë në gjej, bërgjësi është një fëmi dhe duhet adresa është e fshehur, në gjej adresen dhe shkojmë ne, jemi të gaqëm të bëjmë gjdo gja, nga nga financiara, gjdo gja që tjetë e nevojshme, që vajsa mos të kthehet, pasi është një fëmi cili nuk dinë minimale, nuk dinë asë shqipë. Qëfarë thot opinioni publik? Dakor që po protestojnë disa, po kur shkruhet në media, komentet në përjetet sociale, qëfarë thot populli, publiku? Opinioni publik janë, absolutisht janë kona të i deportimi, por duhet të theksojmë një detaj të vogël cilët ju e pre cekët pak ma e heret, por duhet të theksojmë dhe se është eksakt pjesa e precedentit. Nuk duhet të lejojnë, sepse në periudën kur Liza ka artu, atëherë u këthy në një mod, më thojza, prindëri që vinin dhe lanin fëmi, kryesisht shqiptarë dhe Ballkanas. Ka ndodhur dhe në Britaninë e Madhe, me 12-13 vjeçar apo adoleshent, ka ndodhur. Eksakt, dhe kjo është problemi, se gjitha të fëmi që ka lanë atë periudë, do këthejt precedent dhe gjithë dhe do duhet me u dhënë leje qëndrimi pasaj. Nuk shkë. Dhe nuk e shojnë se halli madh, Ervin, halli madh, do goditet të rëndë Suedia nga një 12 vjeçare cila me, edhe sikur nga 100 apo 1000 12 vjeçare që vinë në Suedi. Për shumë qesha rake, sepse ka shumë persona me precedent penal, apo qofte edhe persona që janë në kërkim në Shqipëri, të cilët në përmjet martesave fiktive në shtetet e bashkimit evropian,
me 3 vite martesë fiktive, thashë, nuk as nuk jetojmë bashkë. Kanë mundësinë të marrin dije qëndrimet apo letra dhe pikërisht shteti suedez i prishin punë. Pra Liza dhe precedente martesën fiktive. Nuk ka asnjë kleçk ligjore që mund të shfrytëzohet që ka mbetur për të shfrytëzuar. Nuk ka sepse ka lindur si një fëmijë jashtëligjshëm aty, domethënë nëna nuk ka qenë me letra le të themi. Po nëse nëna nuk do ishte gjallë. Larg qoftë, kuptojmë thjesht, po marr hipotezën. Nëse nëna nuk do ishte gjallë, pra, do kishte ndruar jetë nëna në këtë rast. Në Suedi. Do i lejoj që të birsoj nga një familje suedeze, Ervin, nuk e di nëse ke informacion. Në një rast të tillë do i lejoj më u birsu absolutisht, por është pikërisht gjesti që ka ardhë vizitore 2-3 herë për pas e kërkonte azil për herë dytë. Ka ardhë bashkë me nanën, me praninë e nanën saj, ka nanën, ka vizitu familjen Bekstrom, pra duke ardhë, vajtë dhe ardhë mrapa, të regon që nuk ka rrezik për të kërku strehim në Suedi. Nuk ka jetë në rrezik. Shqipëria nuk paraqet në rrezik për të e para dhe e dyta, ka të afrëm ku ajo mban kontakt. Ka nanën e saj ku mban kontakt, ka gjyshen, nanën e nanës, të cilën mban kontakt në rrjeteve sociale. Pra ka njerëz të cilët mund të përgjigjen për këtë. Qartë, doja të përfshij Arionën. Ariona, nëse ajo kthehet në Shqipëri në një jetimore, ata prindrit ose ata që po erisin në këto momente, a do ishte e shëndetshme për të që të vinin për të nisur këtu një proces birësimi, se ndoshta nga Shqipëria mund ta kenë më të thjeshtë për ta birësuar? Është vështirësuar edhe këtu procedura, Arion. Këtë ja u them, thashë që në fillim unë punoj në rezidencë për 15 vitesh dhe tani me të huajt është vështirësuar procedura. Nuk është më si më përpara që mjafton të paraqiteshin, do kalojnë shumë muaj këtu dhe prap të paktën për çiftin konkret, se nuk e di pastaj çfarë çift mund të paraqitej. E para njëherë kemi atë traumën e rikthimit të fëmijës. Është 9 vjeç, e mësuar komplet, ka krijuar një strukturë të jetës së saj, ka tashmë skemat e veta të menduarit, ka krijuar ndjenjat e saj, realitetin e saj që është ai aty ku është rritur, shok, miq. Do kaloj ai shumë kohë sa rrezik do vi ai momenti që vajza do jetë përshtatur këtu, pastaj dhe s'do të ikë më. Por ama mos harrojmë, është e thënë shumë thjesht që do ketë arritur përshtatet, por midis traumës dhe gjithçka që nuk njeh, mendon një fëmijë 9 vjeç që do filloj... Kalvarin edhe njërë nga e para. Do të thoja minus në të rast, jo zero. Sepse në qofse neve lindim dhe fillojmë dhe rritemi me disa njërës dhe i njohim për gjatë viteve, në të rast tani viti shikoj... Pra, ajo ka humbur të faktën kontaktin e përditshëm, se mundet të telefonohet edhe pa... Ka humbur kontaktin e përditshëm me nënën biologjike. Tani do humbi me dy prindrit që i kanë rritur ose që i kanë qëndruar kujdestarë, le themi, me gjithë nga trauma në traumë. Deja, nëse mundesh, ja Ariona, një sekundë të lutem, nëse mundesh, Deja, të njëjtën gjë, ka shanse që këtu ata të vinë dhe të nisin një proces nga e para? Po, dyshim që po, në momentin që regjistrohet si një fëmijë i braktisur, pra dhe... Pikrisht. Dhe ata të vinë dhe bëjnë të betej, ligjore këtu. I lihet një afat kohor prindërve biologjik, nëse mund të vinë të kërkojnë apo jo, dhe pasi kjo afat kohor e zaurohet, atëherë çdo familje që plotëson kushtet, dhe shpreh vullnetin dhe dëshirën, kuptohet, i kalon procedurat që sigurisht janë gjithmonë në më të vështira. Kemi dhe babajnë që në gjithë të pasën nuk e ligjuasht. Pra ndaj tash i prindërve biologjik, se nuk e di, mund tjetë edhe babaj që mund të shprej dëshirën për ta rimar vajzën. Por pasi... Babajnë e po japim të mirë qënë që është shqiptar, se mund tjetë babaj për tishte suedez dhe ishte totalisht bise tjetër. Duke që në qëra nuk ka atë si registruar, nuk e dim se nga është, por kushdo qoftë babaj, qoftë edhe nona që mund të kthehet ata marri, nëse ky afat kalon. Por nëse nëna do t'ishtë dhe dokumenta Gjermane, aktualisht. E zëmë ka shkuar, e zëmë. Ka shkuar Gjermani, e bëra si hipoteze. Po, mund t'a marri nëna, po ne nuk e dim, nëna e ka braktisur. Duke qënë sa jo është me dokumenta Gjermane, e bia, bëhet automatikisht me dokumenta Gjermane? Nëse nëna e ka marri dokumenta dhe nëna tje, po, mund t'a marri me vete dhe t'nisi procedurat. Kuptohet, nuk janë gjyre që kërë... Se nëna si ka marri, por nisi procedurat për... Po bëjmë një si avokatët e Lizës, po gjejmë ne mënyrat për të ndihmuar. Ka disa skenare natyrisht, po është për të ardhur keq që duhet, më thënë, ideja që mund të përfundoj kështu, pra me ardhin e saj këtu, largë atyre dy njerëzve që ne, me aq sa dim dhe sa kemi informacion, e kanë dashur, e duan, edhe e kanë rritur me shumë dashuri. Dhe mbi gjitha, tash, pikpyetja më e madhe në këtë mes është kush është më e mira për këtë fëmijë.
Kush është më e mira për këtë? Siç e tha dhe Eriona, siç e tha dhe Ervini dhe fatkeqësisht e pohoi dhe avokati, ata nuk janë duke menduar për vajzën, por janë duke menduar vetëm për pjesën ligjore. Për ta mbyllur? Jo, do doja vetëm të thoya që babai i Lizës është shqiptar, është shqiptar dhe sepse po ishte suedez, Liza do ishte automatikisht në shtetasi suedeze, por është shqiptar dhe kjo është e konfirmuar. Dhe është në Shqipëri, pra nuk është në Suedi. Dhe është në Shqipëri. Jo, jo, absolutisht nuk ka çan asnjëherë, po thjesht për ta mbyllur janë shumë ata që të cilët po vazhdojnë dhe protestojnë dhe urojmë që ta gjejmë gjithë bashkë një zgjidhje, por edhe pse duket e vështirë dhe nga momenti Liza pritet që të hyj pavionin dot. Mbase presioni i opinionit publik mund të jetë shumë i madh. Të shohim nëse do ketë ndikim. Faleminderit Ervin. Faleminderit, faleminderit. Eriona, po nëse kishte diçka të fundit për ta mbyllur? Jo, ndoshta për dëgjuesit më tepër, kur janë në të tilla kushte që Erioni përmendi pak që janë nëna të varfra ose pa një stre apo pa një mbështetje, funksionon dhe kjo pjesa e birësimit ose kujdesarisë të njohje të drejtë për drejtë, çka do të thotë paraqiten pra komisionit të birësimit ku nëna ose prindi që po kujdeset për fëmijën dhe ka përgjegjësinë ligjore, jep pëlqimin, kuptohet aty pasaj kalohet në pjesën e këtë psikologëve se sa ka përshtatshmëri fëmia me familje, ku do të shkoj, sepse ndër vite, sa shumë familje ka pasur pa fëmijë, kur ja kanë dhënë motra motrës fëmijën apo motra vllajt gjitha me radhë, ekziston dhe kjo pjesë. Por thash, ajo që mua më shqetëson në këtë rast, është mosha e arritur e fëmijës që kupton të gjitha dhe do të duhet i përballet me të gjithë kalvarin gjithmonë që se ndonë. Dhe mosha e prindërve në këtë rast që unë shpresoj shumë dhe lutem shumë që t'ja dalin banë dhe të pak. Gjithashtu dhe ne, nëse do të ketë zhvillim e gjithës të ju kemi përsëri në këtë diskutim. Faleminderit shumë dhe njerë që ishit me ne. Faleminderit dhe gjithashtu dhe ty për analizën. Ne shkojmë në publicitet në të momente.